Jeni gati për Attack Free Space. Takimi ynë është ditën e Dielë më 19 tetor, ora 16 tek Pedonalja. Na ndiqni në rrugën Mohamed për të ndjerë më të lirë se kur në qytetin tonë. Kida, DJ Aldo, Blunt the Real, në një performancë si asnjëherë tjetër. Nëse mendoni se kemi treguar gjithcka, gaboheni. Surpriza më e madhe do të ndodhë atje. Mos e humbisni dhe mos harroni të downloadoni aplikacionin e Med Radio. Merrni dhe kufjet. Attack Free Space, në bashkëpunim me Universitetin Polis.